Për këto 5 arsye shfaqen venat e dukshme. Venat e dukshme ndonjëherë mund të na tregojnë për disa probleme shëndetësore. Venat paraqesin një sistem të zgjuar të valvulave me një kalim që kryen një funksion të rëndësishëm të dërgimit të oksigjenit nga trupi në zemër. Normalisht, ne nuk mendojmë për venat tona aq shumë derisa t'i shohim ato duke u hapur nën lëkur. Nëse venat tuaja bëhen të dukshme dhe nuk mund të kuptoni se pse ka ndodhur kjo, mos u shqetësoni. Venat e dukshme ndonjëherë mund të na tregojnë për disa probleme shëndetësore, por në shumë raste ato kanë shkaqe natyrore që nuk janë të rrezikshme për shëndetin tuaj. Venat e dukshme mund të jenë normale, vetëm për llojin tuaj të lëkurës. Specialistët thanë se njerëzit me lëkurë të çelur kanë më shumë gjasa të kenë venat e dukshme sesa ata me tonë të errët të lëkurës. Lëkura e hollë mund të jetë gjithashtu një arsye. Teksa plaken, shtresa e yndyrës nën lëkur bëhet edhe më e hollë. Kjo është arsye pse njerëzit e moshuar shpesh kanë vena të shquara në duart e tyre, në këmbë apo dhe pjesë të tjera të trupit. Përveç kësaj, venat e disa njerëzve zakonisht qëndrojnë më pranë sipërfaqes të lëkurës së tyre. Venëzimi i venave gjatë një stërvitje është normale. Kur ju ushtroheni, muskujt tuaj punojnë, ata fryen dhe të shtyjnë venat tuaja në drejtim të sipërfaqes së lëkurës, duke i bërë ato edhe më të dukshme. Pas ushtrimit, muskujt tuaj të rriqen dhe venat tuaja bëhen më pak të dukshme. Venat gjatë shtatzanisë. Venat e dukshme janë një çështje me të cilën përballen shumë gra shtatzana dhe nuk ka asgjë për t'u shqetësuar. Vëllimi i gjakut i një gruaje shtatzan është më i lartë se i një gruaje jo shtatzan dhe venat po përpiqen të mbajnë lart këtë sasi të shtuar të gjakut. Rjetja e njeve është duke punuar jashtë orarit për të transportuar vëllimin e rritur të gjakut rreth trupit të gruas për të ushqyer fetusin. Nëse përjetoni venat e dukshme gjatë shtatzanisë, por ju kur nuk i keni pasur ato më parë, ato ndoshta do të zhduken pas lindjes. Venat e fryra janë normale nëse keni yndyrë të ulët të trupit. Yndyra e ulët e trupit gjithashtu mund të jetë një arsye për venat tuaja të dukshme. Njerëzit e holl kanë një shtresë të holl dhjami në lëkurën e tyre dhe kjo shtresë e holl e yndyrës nuk mund të mbulojë plotësisht venat që i bën ato më të shquara. Në shumë raste venat e shquara janë normale dhe të shëndetshme dhe nuk ka asgjë për t'u shqetësuar. Sidoqoftë, nëse venat shoqërohen nga simptoma të tjera si dhimbja e gjoksit, gulçimi, ulçera pranë venave dhe ose venave të fryra, duhet të vizitoni një mjek. Këto simptoma mund të shkaktohen nga probleme shëndetësore të tilla si venat me varice, tromboflebiti dhe sëmundjet venoze, dhe ato nuk duhet të injorohen.